Erdha këtu te DPS-shëtoreja që e marrova regjistrimin e mjetit. Falenderoj shumë Bujarin edhe Albanin që ma bënë zbritje kur e bleva makinën. Ishte konkursi, duhet të thonë se çfarë target ti ve, edhe në fund fitoi kjo targa, siç e shihni. Është targa lushnjë, domethënë, LU, dy nisha, se një shkjara, një shun, edhe zë së zyrtare. Kështu që egzoft Kiarita dhe i bëj thirrje gjithë drejtuesave të mjeteve, edhe policisë shtetit që kur ta shihni këtë mjetin në rrugë, ju lutem, se kam gruën edhe 7 vjeç. Ju ankshat zemrat. Pasi vini buri se tremet, edhe lënia me kalu, kaq.